Te bënë në rigotit e showbiz, është video e Beska Lokut që ka bu bujnë rjetës sociale, me vargjit e Lulzim Tafës, ku përlotë moderatoria dhe gjithë të pranishmit në studio të firma VIP. A e gjithë, Rëfimi Albano Bogdos në firma VIP ka përlotur të gjithë të pranishmit në firmë, por dhe në studio. A i tregoj historinë e trishtë jetës së ti, ndërso a shprej dashurin dhe falenderimin për nërën e ti, pos Albanos ishte rodha e Beska Lakut që të bënte fermerët e tjerë, por edhe moderatorën Fjero Alba Ponari, që të shpërthej në lotë ndërsa, po interpreton të poezin, sa shpejt më harroj nëna të poetit Lulzim Tafa. Emocionet kanë qenë shumë të forta, atë sa moderatorja u detyrua të ndërpres për pak qaste spektaklin dhe të kaloj në publicitet. E ndëgjojmë bashkë? Dhe sa regjia e bën. Regjia po na bën me dije se nuk mundet më në një zonë. A nuk po ndëgjohet zonë, a? Ja, veç na për dëgjohet na këto. Me zhita atë, okej, bojmë gati pa vonë edhe e dëgjohet na bashkë. Ne tash për shkëpu dhe mi ka dare edhe për shkëm të...